Mirë, jemi miksuar për sëri bash, kam në këtë qasë në një lidhje zotin Tritan Sheu. Zotin Sheu, faleminderit për kohën. Kënaqësi. A shkoi sot gjithçka ashtu siç ishte planifikuar, apo ju kushtëzoi ajo që gjetët në parlament për të vepruar ashtu? Ose më saktë grupimin tuaj, s'po ju referojmë ju. Shiko, pa dyshim që protestat janë protestat. Protestat zhvillohen dhe në bazë të kushteve, edhe në bazë të emocionalitetit që krijohet, edhe në bazë të reagimit atyre të cilët kërkojnë të pengojnë protestat. Por kjo pak rëndësi ka. Rëndësi ka që kemi të bëjmë me një protest të Partisë Demokratike, të deputetëve të Partisë Demokratike, të opozitës në tërsi, kundër shkatërimit të parlamentarizmit shqiptar, për të tërheqë vëmendje edhe të opinionit publik, edhe të komunitetit ndërkombëtar, për vendosjen e një diktature brenda parlamentit, për mos respektimin e rregullave të parlamentit, të rregulloren, kushtetutën e vendit, për të drejtat e deputetit, për atë që duhet të jetë lirë në një parlament që deputeti të bëj detyrën e tij dhe të jetë në funksion të detyrës së tij. Sepse realisht u bë një periudhë gjatë që nga zgjedhjet, që parlamenti është vendosur në një autokraci, është vendosur në një mohim të drejtave parlamentare, është vendosur në një situatë ku roli i deputetit nuk ndihet. Çka opozita çfarë gjë ka? Opozita ka fjalën, ka kërkesat për komisione, ka kërkesat për hetime, ka paraqitjen e mocioneve. Këto ka opozita. Kjo është të janë të drejtat. Dhe këto po na pengohen, thoni ju. Po këto po pengohen, shiko, ja ti marrë më radhë disa, po të doni. Mocionet që kemi paraqitur me debat, duke filluar që nga mocioni për genocidin e sërb në Kosovë, mjaft i rëndësishëm, dhe të tjera bashkë janë bllokuar. Kundër rregullorit, ku rregullore e thotë qartësisht që së paku duhet diskutuar në seancë plenare për t'i vënë apo jo në rend të ditës. Po nuk janë vënë. As kanë ardhur të diskutojnë. Janë bllokuar krejtësisht. Nuk kanë kaluar disa nga këto as konferencën e kryetarëve. Pra kemi një shkelje të rëndë, të gjigante të demokracisë së brendshme. Kjo majorancë kërkon të vendosë kush është grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ku rregullori dhe kushtetuta thotë qartë që deputetët janë vetë ata që deklarojnë përkatësinë e tyre në grupet parlamentare. Pra kërkon të sankcionoj veprimet e patericave të Ramës për përjashtimin e deputetëve. Cili është kulmi i këtij aksioni? Ku finalizohet aksioni? Ku e konsideroni ju, po themi, fundin e tij? Kulmet e arrogancës dhe të arbitraritetit të majorancës janë kote fundit, me mohimin e drejtës opozitës për ngritur tre komisione parlamentare timore, ku është një drejtë absolutisht sine qua non e opozitës, është vendosja e përfaqësuesit të opozitës në mënyrë arbitrare nga majoranca në krye të komisionit për reformën zgjedhore, kur ai caktohet nga opozita dhe është opozita që cakton, por mos fol pasaj për titërsime të grupeve parlamentare, të kryetarit grupe parlamentare dhe tjera të cilat kjo majorancë po i bën në mënyrë arbitrare dhe krejtësisht në shkelje me demokracinë. Pra, kjo protest që ka nisur është për të rivendosur demokracinë në parlament, për të rivendosur drejtet e parlamentit, e qytetarit e deputetit në parlament. Pra që deputeti të jetë sovran në parlament, ashtu si ka zgjedhur qytetari deputetin. Pra është një betejë për ca parime të mbarë të demokracisë këtë herë në parlament, por që padyshim reflektojnë dhe janë kudo në territorin e Shqipërisë ku janë shkatruar normat e demokracisë. Një nga deklaratat që ka tërhequr vëmendjen më të madhe sot ka qenë ajo e Berishës, Bardhit apo dhe të disa eksponentëve të tjerë të grupimit tuaj, të cilët pohojnë se ka pasur një prej punonjësve të gardës me armë. Pra ka pasur një prej tyre ka pasur një armë me vete në atë ambient në kuvend. Ju vet keni folur me kolegët tuaj, a ka persona që realisht e kanë parë diçka të tillë? Kjo u tha në mbledhje të grupit parlamentar që ne patëm, mbas asaj gjëje që zhvillua, që së paku njëri kishte armë. Kjo u tha nga kolegë, të cilët të kishin identifikuar praninë e armës të një nga gardistët. Që është absolutisht shkelin me çdo parim, me çdo rregullore, do të thotë militarizim të parlamentit, do të thotë të futesh të në veprimin e juntave. Po vetëm kjo, shiko, kishte një prani në sallë të gardistëve, absolutisht e pa imagjinueshme, shpun ka gardistët në sallë. Kishte ka një, hajde në, mjafton të vini në godinën e kryesisë së parlamentit, jo vetëm në sallën plenare,
Do shikoni që godina e kryesisë parlamentit ishte mbushur me gardist. Unë habita në një moment në koridor, kur më dorën një 10 për para që po kalonin, sa unë i thash komandantit tyre, çfarë keni tash, keni manovra po bërin në kryesinë e parlamentit? Pra, është një gjendje e një militarizimi të parlamentit, jo vetëm sasë plenare, por edhe godinës parlamentit. Ruhet zyra e kryetares me 20-30 gardist. Çfarë ndodh? Çfarë janë këto gjëra? Nuk janë të paimagjinueshme. O këtu kemi bëjmë paranoi të regjimit, o kemi me terrorizim të plot regjimit, përke, sepse i dinë mirë bëmat që kanë bërë dhe kanë frikë pikrisht nga bëmat e tyre. Po nuk është kështu. Opozita po proteston në mënyrë shumë paqësore. Absolutisht, protestat tona janë paqësore, siç janë në të gjithë parlamentet e botës, edhe demokratike ku për gjëra shumë më të vogla protestohen deputetët. Janë në protesta normale për të identifikuar një problem, për të kërkuar një të drejtë universale që është rivendosja kushtetutës dhe rregullores, pra demokracisë së brendshme të parlamentit, se ndryshe deputetët nuk kryejnë funksionet e tija. Janë në protesta normale që mund të bëhen, që bëhen në çdo parlament të botës, por megjithëse të provokuara nga drejtuesit e parlamentit, të provokuara nga ata nga futja trupave brenda në parlament e gardizve që s'ka asnjë sens pse. Prapë se prapë, unë mendoj, unë them që kanë qënë dhe janë protesta paqësore, kryesisht civile, as pak dhe... Po nëjësit e policisë dhe zotit Tonin Vocaj kanë qënë prezent dhe nuk dihet nëse do të ketë, po themi, hapa të mëtejshëm nga ana e drejtësisë apo policisë, por është konsideruar si një skenë ku janë marrë të dhëna e të tjerë me radhë sa i takon që nga veprimet e zotit Caljani me ty muaj se ka riket për plasjet edhe gjithçka tjetër. Si shihni ju këtë? Shiko, nuk ka qenë vetëm policia e Tiranës, ka qenë dhe Spaku, edhe prokurori Spakut. Cili prokuror ka qenë? Nëse ti se di emrin, thënë të drejtën, po e pashë në media që kishte qenë një prokuror. Po prapo, nuk është e konfirmuar kjo se dëgjova dhe zotin Gazmend Bardhi, i cili tha që duhet ta konfirmojmë, tha se është vetëm muhabet medias, edhe media tash në fal. Unë media m'am përgjegjësi, shko, ju jeni gazetarë vet, unë i besoj medias, media serioze, sepse media m'am përgjegjësi për atë që thotë. Ndryshe është media që të përgjigjet, unë e marrë të qenë atë që thotë media në këtë mënyrë, si përmend Spakun, byron investigative që dhe ajo kishin përfaqësuar sa ka çuar atje bashkë me Spakun. Pastaj, nëse ata nuk çfarë do të thënë do kishte, po kishte qenë vërtet Spaku. Nëse kjo nuk është vërtet, unë ftoj Spakun, ftoj byron investigative ta përgjigjësh zyrtarisht, se lajmi është bërë publik, është bërë nga media direkt, nuk është një pashë temë. Pra, nëse nuk është e vërtet, ta po kënjështrojnë. Milici fashiste në shërbim të Berishës, këshu ju konsideroi Braçe? Kjo, shiko, deri në momentin që nuk e përgjështrojnë Spaku apo byroja investigative, unë e konsideroj të mirë qënë dhe të vërtet lajmin. Dhe sa më shumë kalon koha që nuk përgjështrojnë, aq më shumë kjo vërteton vërtetësinë aty lajmit. Po mirë, Spaku punon për të hetuar dhe për të marrë me çështje të rëndësishme, nuk punon për të përgjigjeshtuar mediat fare për të tilla informacione se mediat mund dalin për ditë me informacione dhe i bie që Spaku dalë çdo ditë merret me ne. Në që, jo, këtu ka të bëjmë një veprim në parlament, sa në parlamentit, ndaj deputetëve. Për sa kohë nuk ka një emër prokurorit të Spakut, kush ka qenë, edhe nuk ka foto, video, informacion, besoj që është pak, merremi pak me faktet, më shumë se me... Jo, unë marrë me faktet, kur e thot media, e përgjinishton insioni, sepse tu akuzohet insioni. Dhe dërgimi, kjo se është e vërtet, po unë e martë më mërqenë, desa nuk ka përgjinishtrim, i një delegacionin të thonjë zatë tjilë, fletë për instalimin e një shteti fashist. Ja e them këtë gjë. Okej. Sepse realisht nuk mundet... Se termin që jeni duke përmendur ju, shtet fashist, e përdori zoti Braçe, kur ju drejtuat gjithë grupimit tuaj një milici fashiste në shërbim të Berishës. Kështu e përcaktoi ai gjithë atë që po ndodh. Zoti Braçe, unë nuk kam në mend të bëj komente as për gjinshimin e zotit Braçe, po unë duhet i kujtoj zotit Braçe vetëm protestat që ka bërë ai dikur për gjëra shumë të parëndësishme dhe egërsinë e protestave që ai ka marrë pjesë edhe në parlamentin shqiptar, kundër ndaj disa vendime që parlamenti ka marrë asaj kohe, kaq. Si u duk qasja e majorancës, pavarësisht protestës suaj, pavarësisht karrikeve të hequra, pavarësisht tymueseve, pavarësisht përplasjeve fizike, u votua i gjithë projekt ligje, ashtu si që ishte i parashikuar në rendin e ditës? Unë mendoj që drejtuesit e parlamentit nuk janë fjalë deputetëve në tërsi, bën një gabim fatal, zhvlerësuan parlamentin. Ata votuan ato ligje për buxhetin dhe tjera në atë shpejtësi, pa asnjë diskutim, pa asnjë debat,
pasi mundësi skalimit të opinion, mirë krejt formale, duke treguar sa formal është parlamenti për ata, duke gjresuar parlamentin në mënyrë të plotë. Absolutisht. Kjo ishe një veprim që së ndonë në asim e në botës demokratike, që mund të miratojnë ligjet të tila në atë mënyrë, pamarsisht nga protestat e opozitës që bëjnë, që bëjnë në shto parlament të botës. Ajo që mund të bëshë spaku, ishe në dërpreja seancës, dhe kërkimi i një gjën, i një rivendosit e demokracisë në parlament, për para se parlamentit të vazhdoj. Parlament nuk mund të vazhdoj punën kështu, pa vendosur raportet demokratike brenda tij. Pa vendosur respektimin e rregullores, respektimin e kushtetutës, dhe pasaj po, hajde të diskutojmë përsëri, në mënyrë krejt civile, krejt normale, me opinione për ligjet, për vendimet, për çdo gjë që i takon parlamentit diskutoj. Por së pari duhen vendosur parimet demokratike brenda parlamentit, se në një parlament ku s'ka parime demokratike, nuk mund të diskutosh as për ligje, as për vendime, as për mocione, as për gjë tjetër. Cili është hapi i radhës? Si do ta vazhdoni aksionin? Çfarë do bëhet nesër? Çfarë do bëhet në vijim? Në komisione i keni bllokuar gjatë gjithë kësaj jave, të gjitha komisionet nuk janë zhvilluar. Më shpjegoni pak më tepër, do vazhdohet njësoj? Unë mendoj që është i bllokuar i tërë parlamenti. Parlamenti ka bllokuar veten. Nuk është se kemi bllokuar ne parlamentin. Parlamenti që në momentin që nuk respekton rregulloren, kushtetutën, demokracinë e brendshme, parlamentarizmin në fakt ka bllokuar veten. Dhe sot parlamenti bllokoi veten. Zhvlefsoi veten ato vendime që mori, që miratoi në mënyrë absolutisht qesharake. Ato vendime të ligje të rëndësishme që kaloi sot pa marrë vesh kërkushte si u kaluan. Kjo tregon që është një parlament formal. Ju kuptoj. Dhe është një parlament i cili vepron në arbitrare me urdhën e shkopit të dirigjentit. Dhe si tjilë, pa dyshim, duhet kontestuar dhe së paku duhet vendosur disa regula bazë demokratike, duhet implement, duhet bërë të respektohen së paku parimet kërësore të regulores të kushtetutës të Shqipëris, së nuk flasë pasaj tu për demokracitë madhe, cila shumë largë Shqipëris. Duhet ju falenderoj shumë, zoti Sheo, për bisedën edhe së qarimin asaj që ndodhi sot. Unë ju falenderoj ju. Shumë falim dhe. Unë ju falenderoj ju.